jemi shumë të vetëdijshëm që mund të jetë një proces riabilitimi edhe juaj këtu brenda në ambientet e reja. Dhat maksimumin tuaj, ne bëmë atë që nuk u ndje, që teatri ishte në rikonstruksion, pra ishte një teatër i mbyllur. Shkrimtarët janë prodhues të kohës, por ata mund të bëhen përcaktues në moralin kombëtar të këtij shekulli nga mënyra e treguarit të ngjarjeve. Sot është një ditë e veçantë për artin në Shqipëri. Takimi juaj në bashkëpunim me Qendrën e Botimeve të Diasporës dhe Ministrinë e Kulturës është një akt i rëndësishëm. Përfaqësuesit më të shquar në fakt të vendit tonë dhe letërsisë vinin nga diaspora. Krijuan shoqëri, krijuan klube, krijuan gazeta, revista që edhe sot për ne sot e kësaj dite janë shëmbulli shkëlqyer jo vetëm i organizimit edhe i atë dashurisë, por edhe i udhëheqjes së debateve për çështje që lidheshin me fatet e kombit. Në Shqipëri kemi arritur të ndërgjegjësohemi për forcën e madhe të kësaj përfaqësie tonë jashtë botës, ajsa në këtë qeveri kemi edhe një ministri për diasporën.